Dashi. Jeta sentimentale e çifteve do të jetë shumë e qetë sot. Do flisni hapur me njëri tjetrin dhe do bini në mirëkuptim për gjithçka. Do jeni më të qartë edhe për vendimet që ju duhet të merrni. Për beqare do jetë Venus si planeti më i favorshëm që do i nxitë të joshin pafund. Në planin financiar tregohuni më të kujdesshëm dhe menaxhojini me maturi ato të ardhurat që keni. Deni. Ditë pak sa e vështirë kjo sot mja për ata që janë në një lidhje. Do debatoni shpesh me partnerin dhe nuk do hapni rruga spak. Beqarët do njihen me persona shumë interesant dhe me shumë gjasa do filloj një histori e bukur dashurie. Financa do t'jenë më të mira se sa mendohen dhe do t'i zgjidhni problemet që keni pasur për para disa kohësh. Binjakët. Do jeni shumë gjeloz sot për ata që keni në krah dhe marrëdhënia midis jush do t'jetë goxha e tensionuar. Kujdes, mos e prekni atë në thëmbrën e akilit sepse do të keni probleme të mëdha. Beqarët nuk do të jenë ende gati të fillojnë një histori dashurie. Në planin financiar do të kryeni transaksione të rëndësishme dhe situata do të fillojë të përmirësohet ndjeshëm. Gatholja. Marrëdhënia në çift nuk do të jetë shumë e mirë gjatë kësaj dite dhe her pas here mund të keni mosmarrveshje me njëri tjetrin. Mundohuni të mos abuzoni me durimin e partnerit sepse gjërat mund të marrin ta të pjetën. Beqarët ka shumë gjasa të rifillojnë të pëlqejnë një person që kanë pasur në krah kohë më parë. Financat do të jenë delikate, prandaj kujdes me shpenzimet. Luani. Jeta juaj sentimentale do të jetë gjatë gjithkohës e mbrojtur sot. Do kaloni momente pasionante me partnerin dhe her pas here do t'ju duket vetja sikur jeni në një ëndër. Edhe beqarët do të jenë me fat dhe do të mund ta bëjnë për vete ato që pëlqejnë. Në planin financiar duhet të reflektoni shumë herë përpara se të bëni një investim të madh. Virgjëresha. Për pjesën më të madhe të dashuruarve, dita do të jetë shumë e qetë dhe pa probleme. Ai që keni në krah do i kuptojë të gjitha prioritetet tuaja dhe do t'ju mbështesë në çdo moment. Beqarët nuk duhet të mendojnë për aventura, por të presin edhe pak për të nisur një histori serioze. Në planin financiar do të bëni një riorganizim të situatës dhe çdo gjë do të shkojë për mrekulli. Peshorja. Do ja shprehni partnerit tuaj si gëzimin ashtu edhe mërzitjen dhe çdo gjë do të shkojë më së miri ndërmjet jush. Edhe ata që kanë pasur probleme do i sqarojnë. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme dhe sërish nuk do i gjejnë personin që kanë kërkuar. Financa do të jenë goxha më të mira se sa kohët e fundit dhe mund të shpenzoni pak më tepër se zakonisht. Akrepi. Do të keni të njëjtat ide dhe mendime me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe çdo gjë do të shkojë më së miri ndërmjet jush. Do i harroni mosmarrveshjet që keni pasur dikur. Beqarët do të jenë të privilegjuarit e kësaj dite dhe do të përjetojnë emocione pafund. Në planin financiar nuk duhet të bëni shpenzime maramonse sepse do të përballeni me vështirësi të mëdha më pas. Shigjetari. Do diskutoni hapur për gjithçka me partnerin dhe marrëdhënia mes jush do të jetë akoma më e ngrohtë. Disa mund të mendojnë të krijojnë së shpejti një familje. Beqarët do të kenë disa takime interesante, por nuk do dinë këtë zgjedhin. Reflektoni sa kohë që të doni. Në planin financiar çdo gjë do të shkojë për mrekulli. Do kryeni disa shpenzime dhe situata sërish do të jetë e qëndrueshme. Bricjapi. Ndikimi yjeve në planin sentimental do të jetë shumë i madh gjatë kësaj dite. Ata do t'ju shtyjnë të tregoheni më të hapur dhe të mos keni komplekse. Beqarët do të jenë të gatshëm të bëjnë edhe sakrifica vetëm për të gjetur personin e duhur. Në planin financiar çdo gjë do të shkojë më së miri. Mund të shpenzoni edhe pak më tepër dhe situata do të jetë përsëri e qëndrueshme. Ujori. Çdo dëshirë që të keni gjatë kësaj dite duhet t'ia shprehni atij që keni në krah. Vetëm në këtë mënyrë ai mund t'ju kuptojë dhe mund t'ju bëjë të ndiheni sa më mirë. Beqarët do të ndihen mirë edhe ashtu si janë, prandaj nuk do kërkojnë me ngulmë një person. Në planin financiar mund të përballeni me surpriza të këqija nëse nuk tregoheni të kujdesshëm me shpenzimet. Peshqit. Ditë harmonike dhe mbushur me surpriza të këndshme kjo sot mja për të dashuruarit. Nuk do të keni as pak kohë të mërziteni sepse partneri do t'ju mbajë në pëllëm të dorës. Beqarët do të kenë mundësi të takojnë personin e tyre të ëndrave. Për financa, dita do të jetë e paqëndrueshme. Mos prisni që gjendja të stabilizohet nëse nuk merrni sa më shpejt masa strikte.